Po komentohet se ka një huti në Prishtinë për qëndrimin e negociatorit të Bashkimit Evropian për dialogun Serbi-Kosov Miroslav Lajçak në lidhje me kërkesën e tij për të ndryshuar kushtetutën në Kosovë. Në fakt nuk është ama ashtu, thjesht palët po luajnë, i vetmi i sinqert apo i qartë politikisht është Bekim Jashari, kreu i komunës Skënderaj, i cili ka lëshuar një deklaratë posaçme për çështjen. Deri në këtë fazë aktorët kryesor politik në Prishtinë kanë ditur se çfarë do Serbia, pasi këto ja kanë thënë bashkëbiseduesit ndërkombëtar. Ashtu ndodhi me marrëveshjen e Washingtonit. Tani duan të ndryshohet kushtetuta sërish. Pse? Që asociacioni të jetë një institucion kushtetues, pra si kuvendi, si presidenti, si gjykata kushtetuese, si gjyqësori, avokati i popullit. Po kush e zgjedh asociacionin? Beogradi. Ja e njohu Serbia Kosovën, por cilën Kosovë? Kosovën e asociacionit? Ja pra që këtu fle lepuri. Një Kosovë pa Mitrovicën e Everiut, pa Zubin Potokun, pa Leposavicin, pa Zveçanin, pa Deçanin, ku manastiri është republikë më vete me asociacionin, si një republikë sërbska reale. Ja kjo është Kosova që të gjithë e kanë ditur, të gjithëve ju është thënë dhe thjesht po firmosin. Po mirë janë përfaqësues të shqiptarëve të Kosovës këta që bëjnë këto zullume? Pas zhurmës madhe që shkaktuan deklaratat e të dërguarit të Brukselit për dialogun Miroslav Lajçak, vjen edhe reagimi i Bashkimit Evropian. Ky i fundit sqaron se gjithçka është keq kuptuar, pasi ndryshimet kushtetuese vlejnë edhe për Serbinë, jo vetëm për Kosovën. Duhet bërë dallimi mes asaj që është perceptim dhe keq informim me realitetin e shpjeguar nga zoti Lajçak, tha zëdhënësi i Brukselit. Në këtë rast është thënë ajo çka është e qartë dhe zoti Lajçak ka shpjeguar se çfarë ndodh nëse ai jetë duke e negociuar një marrëveshje ndërkombëtare. Kur arrin një marrëveshje ndërkombëtare, atëherë duhet konsiderohen rregullimet e nevojshme ligjore nga qeveria, duke përfshirë edhe nivelin kushtetues në mënyrë që ta integrojë atë në rendin ligjor dhe kushtetues, dhe kjo vlen për Kosovën dhe Serbinë, sqaroi Stano. Kosova dhe Serbia kanë arritur një draft marrëveshje në Bruksel që do ndihmojë në gjetjen e personave të zhdukur, por ky draft do të implementohet vetëm nëse arrihet marrëveshja finale duke përfshirë tri shtylla bazë. E para ka të bëjë me krijimin e një komisioni të përbashkët të udhëhequr nga BE-ja, që do jetë përgjegjës për zbardhjen e personave të pagjetur, e dyta hapja e arkivave shtetërore dhe e treta zbardhja e të gjithë personave të zhdukur në afat kohor prej 18 muajsh pas arritjes së marrëveshjes finale Kosov-Serbi. Kjo është bërë publike gjatë takimit të sotëm të komisionit qeveritar për personat e zhdukur. Marrëveshja për të bërë Amush Haradinajin president që nga arritur, të paktën kështu i thon burimet bota sot. PDK është pajtuar që të jap votat për Amush Haradinajin si president i ri i vendit dhe AK do të tërhiqet nga qeveria. PDK do hyjë në qeveri duke përfshirë të gjitha ministrit dhe postet e AK-s dhe Nismës. Sipas të njëjtave burime, partia e Fatmir Limaj do të jetë humbse në këtë pazar politik ku nuk do të ketë asnjë post. Zgjedhja e presidentit të ri të Kosovës bëhet në muajin shkurt nëse më herët nuk i konfirmohet akt akuza nga specialja presidentit aktual Hashim Thaçit. Ishe prori i lartë i UÇK-s, policisë dhe ishe agenti i Shikut, Naim Iftari, ka reaguar fort për deformimin që po i bëhet misionit të UÇK-s në luftën për liri. A duhet të dënohet lufta e drejtë e UÇK-s bashkë me përfituesit e devijuar të pas luftës, apo të dallohen dhe të dënohen përfituesit në emër të saj? Pyet me të drejtë Iftari. Kur sot e shikon realitetin e hidhur në sy, i dëshpëruar detyrohesh të shashë mallkosh çdo pikë djersë e gjaku që ke derdhur gjatë luftës për Kosovën. Po pse? Po a luftuam ne për lirin ton, për popullin e shtetin ton, apo ishim ushtri mercenarësh private që luftuan për luksin e profitarëve? Dhe milioner që me ju athyë mirë të bijve të Hashim Thaçit, Isa Mustafës, Amil Ushtakut, Adem Grobovsit, Kadri Veselit, Fatmir Limajt, Ramushet Daud Haradinajt, apo çikave të Lutfi Hazirit, për djemte e çikat e Agim Saliut, Skënder Hysenit, Azem Shsyllës, Enver Hoxhës, Hajreddin Kuçit, Shpend Ahmetit, Blerim Devollit, Xhavit Halitit, Ramiz Kelmentit, Milazim Krasniqit, Akir Ugovës, përfundon reagimin e ashpër Miftari. Një dokument me zotimet e Joe Bidenit për shqiptarët ka qarkulluar së fundmi nëpër media. Ndonse janë ngritur dyshimet mbi vërtetësinë, përfaqësuesit shqiptaro-amerikan që e kanë publikuar këtë letër thonë se është origjinale dhe u është dërguar nga kampi i Bidenit. Anila Niklos, pjesë e organizimit fushatës së shqiptaro-amerikanëve, Biden për president, thotë se dokumenti është autentik dhe se grupi organizues të shqiptarëve të Amerikës u është dërguar nga përfaqësuesit e fushatës së Bidenit. Kryeministri Hoti po kërkon të shfuqizojë task force-n e korrupsionit. Mirpo Euleks thotë se prokuroria në disa raste i ka bllokuar hetimet e task force-s dhe se kjo e fundit ka bërë shumë punë të mira gjatë veprimtarisë së saj. Në monitorimin që Euleksi ka bërë kësaj task force-e thuhet se ka pasur një tendencë që disa raste gjyqësore të mbahen në fazën fillestare me qëllim të zgjatjes së procedurës dhe hetimeve për teja fatit ligjor prej 2 vitesh. Kjo task force që operon në kuadrin e policisë së Kosovës ka vërejtur edhe disa prej të dyshuarve dhe të pandehurve që ishin pjesë e gjykimeve në rast të korrupsioni. Kanë qenë persona me lidhje të forta politike dhe financiare që kanë mundur të dërgojnë në presion apo ndërhyrje në procedura penale, thot raporti Euleks. Makina e gazetarit Shkumbin Kajtazi është shilluar me armëzjarri. Policia tha se po e heton rastin si shkaktimi rrezikut përgjithshëm, por ende nuk ka informacione për autorët apo motivet e mundshme të kësaj ngjarje. Bashkësia e gazetarëve të Kosovës e dënoi ashpër sulmin duke cilësuar atë tetë shqetësues dhe rëndon jo vetëm klimën e të bërit gazetari, por rrezikon edhe jetën e kolegëve. AGK fton organet kompetente që ta hetojnë sa më shpejt këtë rast në mënyrë që personat që kanë kryer këtë akt të dalin para drejtësisë. Në reagimin e saj shoqata thotë se është shqetësues fakti se si brenda një periudhe prej 4 muajsh ka ndodhur 2 sulme në drejtim të gazetarit Shkumbin Kajtazi.
Kajtazi. Në reagimin e tij vet gazetari Kajtazi tha se nuk ndihet i friksuar, por është thjesht i dëshpëruar me shtetin e tij dhe njerëzit e këtij fundit. 3 viktima dhe 118 raste të reja. Kosova regjistron rritje të bilancit nga COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit. Numri total i rasteve pozitive ka shkuar në 17009, i të shëruarve 14716, ndërsa mbeten ende 1637 raste aktive. Mbahet online edicioni 17 i festivalit ndërkombëtar të stripit dhe karikaturës në Prizren. 1147 artist kanë aplikuar nga 71 vende të botës dhe më shumë se 10000 punime të stripit dhe karikaturës. Në ceremoninë e hapjes e edicionit të radhës ku u thye rekordi i pjesëmarrjes, Gani Sunduri nga Shoqata e Strip Artistëve Kosovar, Janet Comics, ka theksuar se kushtet e pandemisë imponuan që festivali të zhvillohet online dhe me një ekspozit, duke respektuar masat e autoriteteve për frenimin e përhapjes së COVID-19.